Mirë, do shkojmë me pamjet e drejtë për drejta, ka përfunduar tashmë gjyqi për çështjen Gërdeci, në këtë moment e kemi prononcimin e avokatit. I kazusit atëre, s'kemi besim që gjykimi i shkurtuar do prodhoi drejtësi në aspektin e plot fjalës dhe ndaj kemi kërkuar që gjykimi i rregullt dhe nënshtrimi i gjithë, si thua, procesit në pyetje dëshmitarësh me kryqëzim ekzaminim të tyre, me pyetje subjektesh që janë bashkëproceduar, me përsëritje të aktit ekspertimit dhe gjithë sa lidhet me ato që përbën provë dhe rrethana që do dëshmoj për ne pafajsinë, të vinë procese të formohet aty në gjyq. Prokuroria në seancë tha që kjo është edhe një tentativë për të zbaritur procesin, por sa kohë ne jemi në fazën përfundimtare të leximit të konkluzioneve. Keni një koment lidhur me? Po, zbaritje e procesit do thotë bëhet proces. Gjykimi i shkurtuar u kërkuar për nesh me qartësinë e plot matematikore të zgjidhjes me parashkrim të gjës, për t'i dhënë dhe ekonomi edhe gjykatës dhe gjyqësorit. Në këtë kazus e tek e fundit për zgjidhur natyrisht në mënyrën më të lehtë e të mirë të mundshme përsa koligja na jep të drejtë këtë kazus. Prokurori dhe gjykata nuk ishin dakord, shpreshin për parashkrimin, thonë në fund procesit, atëherë le të bëjmë proces. Te sa shkoi. Janë persona që nuk kanë marrë asnjëherë pyetje dhe ju do t'i sillni në gjykatë të marrin pyetje. Janë njësër subjektës që ne kemi identifikuar si dëshmues të mundshëm të legitimitetit procesit, të detyrimit të realizimit procesit dhe montimit për shkak naturisht angazhime që Republika e Shqipërisë kishte në proces në kohë për hyrjen në NATO, e gjithsa lidhet pasaj me dëshmimin e mekanizmit të anës subjektive të reprës që i atribohet subjektit për nesh, si kjo të demonstrojë si e pa qënë, si e pa formuar në aspektin e shpërdorimit. Po nuk mund të japim. Do jetë në seancën që do përcaktohet pyetja dëshmitarëve, do keni një listë emrash aty do. Në seancën kishte edhe një pretendim sa i takon edhe shpërtimit, ndodhur në Gërdes, që është filmi në proces, në proces. Avokat, duke qenë se jeni këtu, keni një koment për reagimin e SPAK-ut për klientin tuaj Arben Ahmetaj? Nuk jam njohur me të sepse u realizua gjatë gjykimit. Besoj jeni njohur me. Nuk jam njohur, u realizua gjatë gjykimit të çështës së. Keni qenë në kontroll në të gjitha banesat që janë kontrolluar? Ka qenë përfaqësues si zyrës jonë. Në të gjitha banesat. Ka qenë përfaqësues si zyrës. Thuaj se nuk e di se sa banesa janë kontrolluar, po ato që janë për banesat po ka qenë. Kemi ndjekur prononcimin për mediat më njëherë pas përfundimit të seancës së sot me gjyqësore, e cila kishte nisur që në orën 14 për sa i përket tragjedisë së Gërdecit. Kemi ndjekur avokatin e zotit Mediu Ardian Visha, i cili ka folur në lidhje me këtë shtyrje, pra në datën 8 shtator, ora 10 do të jetë seanca e radhës për sa i përket Gërdecit. Gjithashtu avokati Visha është edhe mbrojtës i ish-zëvendës kryeministrit Ahmeta, i pyetur nga gazetarët në lidhje me kontrollet e ditës së sotme në banesat e tij, ai ka konfirmuar se është bërë ka qenë një përfaqësues për ligj.